E para, mban kutin e orës që i kam bërë dhurat që e ka humbur. E ke humbur orën, pse e Sa, mban? sa, sa e ta më madhë këtë kunje, se kam humbë dhuratën e saj, më ka ble për ditëlindje, e kam humbë, më ka gjujt kunje 200 herë qysh atë. Pse e mban në kot? E maj kujtim, që me që kam humbë orën, me kujtu që ti më ke ble orën një herë, dhe kam harru. Para se të flasësh, do futet në punë kur të marr komodinën e make-upit. Se ka përdor asnjëherë, kam një vit që e kam ble dhurat, qysh e Valentinin e kalum, qyve, ala me dhuratet, e ka harru qyve me drita me tana, sa ka harru, e ka fut atje në cep, Do përdor pra. pa jam me se përdor pasurën, këtë më mirë e japim, dikun bëjmë sevap. Vazhdojmë. Një, dy, një. tre. Laptopi jëtë. Laptopi Manuel. Këtu, kur ka qenë studente, ma ka pru në Suedi, nuk e di pse. Nuk e di pse. Ashtu dhe i thim të në cet, nuk e di kur ka thy. Mund të Kur kem. ka qenë hera fundit që ke përdor? Se ke 3 vjet në Suedi gati, 3 vjet nuk ke Për përdor zoti, asnjëherë. sa gjyna. A që ke ti aty në dorë, unë i përdori, tesh që nga ba vlog nuk mund i përdor. Tani, këto i ka te dhoma e kërcimit që kemi këtu. Janë aty më nxën mua cepin, më prishin estetikën e dhomës. Pse më estetik? Po në palestër edhe bëja kështu. Kur nuk shkajmë palestër, e bëj po më pa shtëpi. Një, Po. është dhe e jam ja njani. Një është i jami, tjetër është Emanuel, se futa dhe vetin tem. Jo, këtë e mbaj sepse kam gjitha fotot këtu. Po pse e paguaj iCloud 20 euro në muaj pra? Me 20 terabyte, për me majtë në foton në telefona, edhe like në cep, apo unë këtë që s'di që du. Edhe unë kam foto këtu, s'di si mi kalu. Po ç'do i bësh këtyre ti? Mi hall, me qoj ka, unë e maj këtë Shpire. vetëm për këtë case-in, këtë klefin që i kam ble, që jena në Egjipt, shifini këtu, e, a ju pëlqen klefi? Po mirë, mirë Vetëm për telefona. atë. Këtë për çfarë dreqin e mbajmë dhe më nxëm mua vendin aty te make-upet e mia? Ky është për me la dhëmbë, te kam ble pink për me, me përdor ti më shumë, pa. E ke ble për të bërë pastrim dhëmbëve, ndërkohë që vete tek dentisti. Për çfarë e ke marrë për të bërë pastrim dhëmbëve në shtëpi? Pas më gjynë, Po se sa e emigranta përdor? jena dhe ne e qkretit. Sa e përdor ti këtë? E kam një vit pa e përdor, si. A pra, ta hedh poshtë. Edhe më jo, se... Më pëlqen mu me ja zanë.